E kemi kolegen Keti Banushin Lim, përshëndetje Keti. Todi të përshëndes, atëre prokuria e posaçme ka përfunduar hetimet për njërin nga inceneratorët, bëhet fjalë për inceneratorin e Elbasanit, pra ishte i pari që nisi edhe që u vendosën dhe urdhërarreset e para, pra që ka nisur hetimet, është prokurori Klodian Brau, i cili ditën e sotme ka thirrur avokatët e të pandehurve dhe të vetë pandehurit, të cilëve u komunikon mbytjen e hetimeve. Sipas procedurës, pasi u komunikohet avokatëve mbyllja e hetimeve, janë ata që të cilët duhet të bëjnë pretendimet e tyre, pra duhet të japin pretendimet e tyre brenda një afati 10 ditor dhe më pas dosja mund të shkojnë në gjykat, pra të shkojnë në gjykat për të gjykuar. Siç dihet për inceneratorin Elbasanit, kemi të arrestuar momentalisht ish ministrin e mjedisit Lefter Koka, pra ishte i pari që u arrestua nga kjo incinerator, ndërkohë që janë të shpallur në kërkim edhe Klodian Zoto dhe Stella Gugalli. Aktualisht në këtë moment që po flasim pak minuta më parë, ka dalë nga ambientet e prokurorisë së posaçme që është njohur të paktën me mbylljen e hetimeve, avokati i Klodian Zotos. Siç dihet deri tani ai është në kërkim, por kanë marrë si mbrojtës të tij avokatin Ardian Leka, të cilit i është komunikuar mbyllja e hetimeve dhe do u vjen në dispozicion materialet. Pra, brenda 10 ditor do të jenë ata që do të paraqisin në pranë prokurorisë pretendimet e tyre dhe më pas do të jetë prokuroria ajo që do të dërgojë dosjen në gjykatë dhe është gjyqtari para prag që do të vendos. Pra është përfundimi i hetimeve për njërin incinerator, ndërkohë që pritet këto javë të ketë dhe përfundim të hetimeve dhe për inceneratorin e Pierit dhe më pas është ai i Tiranës i cili është në proces hetimor. Qartë. Keti, faleminderit për detajet për çonësim. Ishim drejt për drejt me kolegen Keti Banushi.